Procedurale është dhe ftesa, po ta lënë nëpër kthesa ministrja. Megjithatë, mos e mos mytesh, Taulant, atë keqen. Kam një ftesë, po e bëj kështu, ndoshta shikon rrugës ministrja, se e ka makinën, e ka me televizor. Duke qenë se interpelancën time e lanë kështu në pritje, e nderuar drejtuese e seancës, dhe duke qenë se unë u përmallova kaq kohë që ajo e kishte në fund vitit, fund vitit, fund vitit, fund vitit, por nuk harroi të thoshte fundin çfarë viti, edhe për qe se mos na del nga 2040-a, unë doja t'i dërgoja kartolinë për fund vitit, ta ftoja tek spitali i Lushnjës, por dhe kjo ishte ftesa, kartolinë për të vizituar spitalin e Lushnjës. Naftën nuk ja heq dot, se edhe ministri këtu ja ka heq dhe bujqve dhe unë nuk ja heq dot naftën, po dy byrek dhe një dhallë do t'i jepja me qejf për ta ftuar të vizitonte qenefin në të cilin ndodhet spitali i Lushnjës.